A duhet një reagim? Ju keni kërkuar një mbledhje në këshillin e imuniteteve që do të zhvillohet besoj sot. Por do doja të dija, pati një reagim tjetër, pra vendoset që të kishit një reagim vetëm për çështjen e zotit Saljani? Apo do të presin demokratët 6 tetorin për të reaguar edhe ndaj dënimit që i është dhënë zotit Saljani? Unë mendoj që do të ketë një reagim më të fortë dhe shumë më të shpejtë se sa data 6 tetor. I referohem asaj që u dëgjua mbrëmë pas mbledhjes kryesisë. Edhe kemi një ndërprerje sa të na rikthehet. Po, jeni sa të rikthehet zoti Korreshi. Zoti Logu, si e pat juve këtë vendim të Partisë Demokratike për të nisur një protest masive dhe aksion opozitar me datë 6 tetor? A duhet të ishin darë të dyja çështjet? Pra aksioni opozitar dije që do të zhvillohej në vjeshtë, por duhet të merrte prioritet çështja e zotit Saljani në këtë rast? Reagimet emocionale normalisht janë të pritshme, sepse nuk është pak dënim e mburgim i kolegut tyre, por vendimarrjet nën emocione për mua nuk janë shumë serioze, sepse këtu kemi të bëjmë me vendime të institucionit, dhe institucionit përgjithsisht duhet jenë të ftohta në gjykim. E për më tepër, kur bëhet fjalë, zoti Korreshi është avokat, e di që thirrjet për bllokim aeroportesh, portesh, rrugësh nacionale, përbëjnë dhe vepër penale. Kështu që duhet patur kujdes që mos të eskalojë situata tani në një grup shteti, në një rebelim, në një mos të dalë Edi Rama e keqja më e vogël. Pra, megjithmend ne vjedhim, por shiko çfarë bëjnë këto. Do, opozita nuk duhet të bijë në Gratskën, sepse dhe dy reagimet që bëri dje zoti Rama, si për zotin Saljani, ashtu dhe për zotin Bardhi, dukej sikur në rastin më të mirë po bëhi palë në konflikt, dhe në rastin më të keq po e zhyste opozitën në një retorik të ashpër e cila do krijon dhe tjetër imazh në publik. Pra Edi Rama u kujdes dje që të jepte përshtypjen sikur ja mund pas kësaj vendimarrje. Dhe automatikisht opozitës si jep argumentin që ja, shikoni, e pas për ta, është ai pas vendimin gjykatës. Dhe në këtë mënyrë me radikalizu si retorikën ashtu dhe sjelljen politike. Por kjo më duket tip Gratska Edi Ramës, që opozita të duket si, që qeveria korruptuar të duket si e keqja më e vogël. Zoti Korreshi, një opinion tuaj për ta mbyllur, duke e di që keni një aktivitet shumë të gjeshur ditën e sotme. Ideja është, unë do të isha dhe kam qenë për veprimet e forta me këtë drejtën, por jo sot, shumë për para shumë e herë. Unë mendoj që nuk mund me dhe që është një njëri që e kështë bërë hapër dhe si që bërë asë i kriminisë nuk gudzon para parlamentit me bërë ato që ka të antës dhe bërë një amë. Si me zotin Saljani që ka përmendë të dy është me zotin Bardhi, që zotin Logu i përmendi. Pra nuk ndohë që të bësh atë loj komunikime të të në ty për mërën, e në në është që të cimin e hapër që bërë falë në parlamentit dhe kjo është. Nuk mund ndodhi, nuk ka ndodh kur me në kriminalisën gjithë botën përveç në vendet diktatoriale, ku asë nuk birat aty e tjenë aty e opozitës, po si që ka ndodhe në vëtë gjithë të përësirë të e kënë pak që ka ndodhe. Ideja është, pse rrim me dej në këtë pikë, kur realisht, kjo e më reforme drejtësie, zëtë Logë e ditë se kalon për ditë, sepse u shtronë këtë aktivitet, nuk është vetëm 5% se asaj që kanë pritë shmëri njëzit në spakën dhe gjithë është 95% tjetër e sistemi drejtësisë që është kalbur tash. Do 10 vjetë për të marrë proces gjysor, do 7 vjetë në apel, që që ikën interesi. Drejtësia më nërë është drejtësia më ngurë. Po shikosh e gjithë ato filizat e rinjë që këta drejtësisë e re, në filizat të kalbur, si ka leqë mesatare, dhe ka bërë mesatare 5, dhe ka marrë gjithë që ka ndashë dhe qëjtë dërgjithi, gjithë punetë, vleze, motra, pushurim, parë, dytë, për i karikojnë, dhe për i fusën përshë një sistem drejtësisë që përgjohet e gjithëtarë. Edhe këtë, kjo këtë këtë pasoja me talë, sepse është në kapje në lojtë sistemi drejtësisë që përndohet. Kjo është dramë, sepse po të shikosh, në mësin gjykatë apelin Tiranë, do 7-8 vite birare, qovë dhe qështë e penale, palet civile një që s'ke shansë të rrë virare,
Po ashtu gjykata administrative, kjo ka qenë, tani po gjykon akoma 2016, që është dramë në vetë edhe kjo pjesë. Pra, gjithë njerëzit janë sikletë, sepse kur e provojnë, që që me thënë, reforma drejtësinë nuk është vetëm dhe pensionistët, po të ankimojnë ata të drekurisë që anë dhe të qërimë shëqëvare, i bje që ta marim pensionin masë të desë. Pra, kjo nuk është sistem drejtësia realisht. Pra, sistemi drejtësisë nuk është vetëm me këta artën e re teritoriale, vetëm se ka shkatrur, i ke shërguar avokatët, i ke bërë pa mundur, me qenë disa procese gjysore kur dhe i dhe mund t'i kishen fjerë, sot do t'i eshë fjerë, lushe, Tiran, i ke shpëndar, i ke avokatu, i ke pa mundësi se do vjen nga Shkodrë, nga Kukësit, për Tiran, për një gjyqë apeli, vjen, thonë, është smur gjyqtari, mungon ky, nuk është në thuar pala dhe ikë, dhe vjen data mas 5 mush dhe shkatron 4-5 gjykime, sepse apeli ka precedent, se vjen 1-8 vjet. Pra, po eshë, në një farë mënyre, kjo nuk t'arbet ka bërë punë vështësirë, punë në gjithë, kolegëve, si avokat për të ushtruar autoritetin, dhe kjo është drejtësi që është bërë çarap. A nuk e di që në rrjekte që kjo drejtësi është bërë çarap? Ka mundësi mos, sepse dhe ata përbanën, por vetëm thjesht në gjyqit e tyre marrin precedens, gjyqit e tyre vjen radha shpejt, se të një që ndohë, si dhe dalën për para, si që ndohë të rëndonë. Pra, sistemi drejtësis sot në gjykimin tim ka që duer është kompletit që bërë për vetë 5% në spak një të kohë, që akoma gjithë mileri dhe duket sikur ai është gjithë gatuar të refasat. Jo, është 95% tjetër që me të vërtetë është për të ardhur keq, por të 95% që përballen pjesa më e madhe e shqiptarëve, sepse ka 5% përballen vetëm ai duhet të qeveritar, më thënë di gjithë pjesa e lartë ose krimi organizuar, por në përditshmëri njerëzve i prek dhe ky sistemi tjetër e sis problemet e tokave, konflikte që mbartin sepse nuk rregullohet i gardh, apo lini me dërgjim sendi, apo aji që nuk të liron banesën, pra, aji do të liron banesën mas 10 vjetëve, po që do t'in banesën mas 10 vjetëve, ti ke marur, aji e shkatërur, pra, e shë amortizur, ka probleme, ka pasërë. Jo për ndodhë shumë me sistemi e drejtësisë, që realisht është për të ardhë keq, pra, ne nuk kam besim, të kjo pjesa, unë e kam të thëmë, dhe të thëmë me gjithë sa atë parlamentare, sistemi drejtësisë është aji 95% që nuk përmendet, por këta mburën me të që ka sot në opinion publik e shpesë për gjimë që i gjekëtojës dhe spa. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj, respekt, edhe për opinionet që ndakë me ne. Kënaqësi. Do të kalojmë në një hapësirë publicitare.